Ky 2000 euro. 2000 euro i bën që Mas kjo, pakti. Mas pakti. Edhe bëha ki ma shumë dhe 2100 e shkjes. Dhe jeni 100 copa lopë. I muj mi majtë. Me lopë jam të këshyrë më rrit numri alo ma shumë, se ma shumë po ndoket më kop me lopë me dhanë më tërhek. U bo për mu shita. A, kjo po, e kam rri. Me hec. E kam rri me kur po ec kë? Ja, një herë. Apo dihet? Ja, një herë, ja. S'po dihet, a? Ja. A mund me dole, ja? Del, del. Po, ku, ku, ku. Me qërujë se po shkel. Qita janë, a? Po, që ta të vëstrit. Cilli ka lind prom? Prom, me qaj fundit. Qa i fundit është Qaj prom ka lind, e prom që ta ka lind. tjerët? Këta para 3 dite qëta, që këm ka pjetë më herët, ka lind më herët, a që kë, këta dy copat janë 4 ditë 5 në duke që, a që kë më herët, po. Që kjo i malli sa i ka po? Ja, ky gati ka 7 muaj valla ky malli. 7 muaj, a? A 7 3, çaj më prom ka lind, këta tre janë, këta dy para një jave, e që ky ka më herët. Që ky gati një muaj e ka. E që ty në ju thojnë vjeta, a? Vjeta, viqa. Që ky u bo për mu shita, A ky po, e kam rri me hec. E kam rri me kur po ec kë? Ja, një herë. Apo dihet? Ja, një herë, ja. S'po dihet, a? Ja, jo, se kam për me shit. Po, a? Se shitet po s'jam, e kam lënë për me rujt. Të të rrema vonë. E tha që këto kanë lind që e prom, që ta dy kanë lind mrena jove, më duket të dy bashkë, e që ky ka lind më mos. Një muj e ka tash gati. Një muj, a, ky ku ka rri. Edhe këtë janë gati pa brina kanë me dalë. Shyta. Pa brina, a? Po, Këta po. janë mashi? Ja, femna krejt, veç aj moshkull, ratë. Dhe qaj ratë mashkull, Tri a? e femna jam qaj moshkull. Prom ka lind. Beli vonë dikuna ka lind di lopë. A, A, u këtë këshiru bek që e kam për lopë. Që ky, që të, Po, për lopë. veç që kjo be këtu, a? Po, veç kjo, quve. Po, po, po. Quve. Po, Allah i madh ku ka, a? I mirë, për lopë të e kam, tani mi vjerë ani me shit me lopë këto. A, tani këtë e shet, këtë e le, a, Po, i le. ndron që shtë. Po, i lopë. Që shtë? Edhe për lopë, pa të... Cilla, Fal. cilla Që kjo- ma, Që ma, kjo ka lind, që kjo ka viqë. cilla është ma e mira këtu pilotëve? Kejt janë Çfarë mira. lloji ki? Kjo që më bardhe kuq. Po turli lopë e kam. Unë kam në fushë shaj, si lopë mranda. E tash këto kejt i ki për mishit, a? Ja, A i mon për mi shumu e mishit ja, veç i klasifikoj i ma të vjetrat, i heki, a këto të reja tjera, i mon. i marr. Këtyve tomli si o përdor? Ja, po, për veti po. Për veti. I mjeli një katër copa. Se ka maqinën, po kur për verë i vjel. Ka maqinën. Edhe po të ka tash me lopë jam të këshyrë më rrit numri alo ma shumë, se lopë që kam dhënë jena, kam do mështjera të vogla. Ha lopë do me rrit numrin, a? Me lopë po. Te i sa po menon me shku? Vëllai nuk di, ma shumë po ndoket më kop me lopë me dhënë më tërhek. Po, a? Ma pak punë, a? Më pak. Me konë, si të muj me, si të hekna për dhënë, po aki të një si copa kësi. Dhe jeni që në copa lopë. I muj mi majtë. Që kë sa mi bo mu shit që kë Ky biki? 2000 euro. 2000 euro i bën që Mas kjo, a? pakti. Mas pakti. Edhe bëha ki ma shumë dhe 2100 e shkel. Sot e shkel. Puna, Hej, hej. puna e mishit, a? Po, mish. Shumë i mirë është. Shumë i mirë, ku ka i madh. Ja, i mirë është shumë. Kvalitet është. Edhe këto e ki tondin, Ja, po, që u lind u rrit po, që tu, po, Sikur sta vjetës. sikur këta. Po, që ta që ky damazak, kejt. Dhe një e kum post, pa tjetër e kum hjek, se veni po më vynë ka njerë që të lopë.